Këshilë i shtetërori cilësisë Agencisë o Kosovës për akreditim ka pezoluar edhe programin gazetari dhe mardhanime publikun në nivelin master dhe të doktoraturës në Universitetin e Prishtinës. Kjo si pas profesorve të këti departamenti po shijet si skandaloze, pas e që si pas tyre nuk ka as një element bazik për ta bërë një gjithë të til. Melazim Krasniqi, profesor në degën e gazetaris tha për Tribuna Channel, se një veprimi til është i dëmë shumë për vetë gazetarinë Kosovare dhe për departamentin e saj. Ajo shpre se puna që është bërë në këtë departament është gjashë zakonishtë e madhe dhe ndërkprerja studimeve në këto dy drejtime se dëmës në atë master do tjetë një dëmë i madhe. Uh, dëmë është i madhe, uh, sepse departamenti gazetaris Uh, është duke u zhvilluar shumë, ne kemi më rri rezultate shumë të mla për këtë 10-12 djetës sa egzistojmë, sepse tregujnë në punës e kemi përmirësu jarëzakoni shumë me gazetarët profesionistë të kualifikuar. Sudimet master kanë ndihmuar shumë që taftësohen kodrat ekspertët për interpretimin e fenomeneve mediale, uh, analizat të lejleshme që banënë. Huh? se si një vendimi tjilë është i dëmshme tha dhe profesorit jetë Raman Pasharizi. A i shtoj se kjo është njëri ndër vendimet më të dëmshme, pasi që si shtha dega e gazetarisë është dëshmuar si një ndërdegët më të sukseshme në UP, dhe këtë arsëtën në suksesin që studentët e gazetarisë kanë të reguar në fushën mediatike në vend. Pezullimi i studimeve master dhe të doktoraturës në degën e gazetaris është njën nga vendimet më të dëmshme të agencionit akreditimit, respektivisht uh, si pasoj e veprimeve të uh, menajmentit të, të Universitetit të Prishtines, sepse dega gazetaris është dëshmuar si një prehistorjeve më të sukseshme ndoshtë anë gjithë Universitetin e Prishtines pa që arizishtoj se studentët do të detyrohen të shkojnë e për universitetet private, që edhe mund të jetë interesit dikujt për të marrë një vedin të tilë. Atëherë këta studentët do të detyrohen të shkojnë në për universitetet private, që ndoshtadhë është interesit dikujt dhe njëkosisht, kjo do të dëmtoj dëmë mëj ma si mas me, do të shkaktohet në faktin që studentët e ri, kandidatët e ri, kandidatët për studentët e ri, do të hezitojnë të vinë për të studiuar në një departament i cili tashme i ka vetëm studimet bachelor. Kë vendim do të vlej për vitet e ashme të studimeve, ndërsa studentët që të të një më janë duke i vijuar studimet në këto nivele do të vazhdojnë të jenë në funksion.